Me lënë ashtë dhe jetë kam qimë pjellë. Amerikariste. Ah, shumë shkukare, s'kam shi pjellë, kam 2 ditë. 3 ditë. Ek vari karin, së shi ma hish me lek. Po kapa pa lek mirë, po s'kapa në plastikare. Ha mërë karo, se më na dukin si shqiptar, këtë si shiva motrat. Shiva rëpë, s'është të desh ma vetëm temi, u kam shkërdhi rëpë. E, ju have 1 euro, 1 euro për me gjare? So ato treshi. Kare. Që nga këthy në origjinë, për qa me bo vari ka një mërzit keq farë. Ka ik petla kokës. Pa amigo, do have 1 euro for it? 1 euro? You have nice girlfriend. Very good. Qa tërë për të po kush o karë me ta. Po të shifsha, ma mirë del me bythshimi, fus gishtin byth, i rasi kari ngoj, sa me del me që ta. Jere pjellë, vetëm girlfriend nuk është ajo. Qa ishte ajo varigariste? E mërzit keq fare, bo. U të shifsha ble kinezve. U lyva me parfum, s'kish harru me ly me kundradjerë, s'jella parfum sjellave. Serena. Që nga shtatë zonë që e kisha qimbi, tha, o, erdhën. Erdhën të rëshima. Aj, të shifsha, pse në tren. Aj, hola. Pensiono good, a españolo? Si, you speak English? Ah, very good, nice, I like you. Hajde të angsha pensionin pjellë, shpikje, pensionin ta ha, të shi rëp në pjellë. Ta me që ta florit dhe t'iki. Isha motra në pjellë. Nice girl. Same, your sister. No sister friend, I like you. Nuk sha pjellin. Brother, good? Good, and you? Where are you from? Marrakesh? Indonesia? Algeria? Indonesia? Algeria? Indonesia? Algeria? Indonesia? Algeria? Indonesia? Algeria? Tunisia. Ramadan. Albanish? Albanish. Yeah. Ramadan, huh? Mashallah. Hej, hej, mirë, mirë. Mirë, mirë, si, si, live TikTok, yes. Famoso, numër 1. Hale, mos jedi shumë, se filloja nuk e apartoj hiq, unë sa të më shini nonën, më digjeneroni mami të ushirët. E vazhdojnë ju me briska, me pjellët e motrës vet. Shifsha rëp në pjellë. I keni shi mbyll shqiptarët, i keni pshurrë na për fytyrë, i keni pshurrë. Erdhi kjo pjelli prap kalu. Hey, alo. Good. Ja kalun tash, shi. Ah, valla, qa bona, si kalova? Shkemi, ulu, qa bona, vetëm je. Prej nga je? I Drenicës, po. Drenicak, ajo Drenicak ju du shumë, ju një gangstera. Këtë Kosovë, a kupton qoftë se është qyteti ma si ka ma pidha sa vetëm Drenica ka. Arab, që kam njoft Drenicak, jeni djem pidha sa me. Këta tjerë janë tajnë karin, trën karin me gjithë bole. Sa të rrishtë ti? Qa ke bone sa, mirë ja? Sa Ku dallove venin? A? Nga High Society atje për brapa, e bosh? E dallove për e a? E, Sa kalo shpesh dua? në këtu jetoj po. A je në kërkim më Qemal, jam pjellë motrë statit, isha se je në kërkim. A je të këtu të Spanjë? Sa ko ke? Kam një 7 muaj, dërë jetë, 3 vjetë. Apo si konti lokal që të i natë? Apo je tjetër, e kon tjetër, jo, është një lokal që të një restorant. A është një restorant, thash mos je ideali, pa ishte tjetër, ishte pak më i mushëm. Qa bani sen? Ti qanë si gjë? A do mi u fol njerëzve ja? Ja, të po. Po si shive rob pjellë. Qa ke, ke emocione vlla? Pak. A ke emocione, a të rizote. A ke që ke, ke ftofta? A? Jo thash mos ke kështu, a, se është pak fresk. Të rizoti. Ej. Qa ke bone sen? A do më ta pini, a do më pini sen me qeras? Ja më i ka të Në i pjellë, në i sen mirë? A ke kap në i pjellë? Sa vjet i ke vlla? 20. Të rizoti, respekte. A do ma boni foto? A do bëjmë? Ha. A se kanë djali mirë, Drenicak janë pidha none. Që jeni që tu Kosovarë, kupton, Drenica është number one. Ma pa ju tjerët jeni mrapa, për të pidha bëjmë, mbjeta bëjmë shumë. Ja. Të rizoti, hajde. Respekt, përshëndes. Hajde, gjithë ja hito me familjen. A? Me Jo, familjen. vetëm. Hajde, të rizoti, përshëndes, kalofsh bukur. Që nga djali mirë. Hajde. Ja u shif gëjuci motrat. Qa ja u shift motrat? Rëpshime, pse keni natë se thash Drenicak janë pidha nona? Hi. Nice girl. Ja, më si ishte djali mirë. Ka pas emocione puna është, ka kupton, ka pas gjithmonë shumë TikTok. Më ndrydh edhe pidha që kom kanë taku mu nga afër. Se thoj se më ka pas frikë, po janë emocione, se i qitë motrë. Se qa jam, unë, unë sa dukem kështu që e kam ba, se vras njerëz, a. Pore, po, po gari, po. Ti dhe ma bje një kështu. Dhe ma bje një orange. S'piu që ti thash. Po, ta kalu i pjellë mirë. Hola. Where are you good? Where are you from? You are a nice girl. You live here? Hajde fusi karmë pjellë, hajde, hajde o i pëlzez. Hajde i pa bukse. Shpëtoj, thot njoni, ai që i there, a jek ma rrët kari. I do ka se s'kam therë kanë rrët kari. Se thosh, e thosh, shpëtoj pa shajt këtë djalin. Nuk i shaj njerëzit kotën. I madh je. A tha që ky fire Prit Dik Ata qit motrën ty albanezi Ajo fjala që ke përnem, se ke përnem anglisht karin, ta qit motrën Rëp qit Oh brother, do I have €1 for it? You have nice girlfriend, I like It's so beautiful O ta hongë, one night stand with me is good One orange, just orange, okay? Hey, where are you from you? Yeah? Ghana. I have friends from Africa. I live in before in France. Speak English? Speak French? No. Are français, no? So beautiful. I like you. Ja gasmo këtë punëtorët për ja shiva motrën. S'kam lënë pjellë pa gasmo. Po ku i gasmo nga 2-3 herë pa ditë gjë. Ghana. Ghana vend varikarin. Me që kash lek që tre pjellë. Sa t'ja tregosh që do 2 herë, sa t'i shohin 2 herë. Ku t'i shohin 4. 6. 7. 8. 20 cent. Sa qesh mërzit është pys ma qove karin. Ja të më hangër unë të iksi u qiva më dhe mos shifni hiq. Se o përtoj shtu mes kurzimit, ja u qi motrën pjellë. S'pas ka kamera, ja kamera që atje pjelli motrës, që i fsharë. Nga smëjnë në njone, po pra, hi. Hi brother. Hi sister. Perquè s'han de gestionar aquestes dues coses. En el moment en què diguen que sí, això nosaltres hem d'enviar E e duke argjëro, po ku argjëro jam shejtan. Argjërimon, hajde shoku, hajde. Unë e kam menin ku me bën i dam, ti thu me argjëro, sa quhem mjes. Zbot argjërimi ashtu bish, argjërimi bot tamam si pjellë none. Pa djathzina, pa gjë, mos ta mash men ke gjërat e këqija. Jo argjërim kot, sa me thonë, arri kot pa buk. Mirë është ma praktikua, nëse mësohesh, po unë s'dua vlla, s'jam për argjërimin, Zoti na fal. Si stresi, tu majt argjërim ditën e parë, qa është e ditën e parë, o maj, tamam mos e maj ish, mos na qaj karin. Eri kari. Sa serios që nga që Qa është e argjërim ashtu, maj ditë ka, sa me thonë.